Andrei Madeiu și-o cită gașura. Ia, cât pas cângă, emisiun pas emisiune, erdi me fund të serison, aștë dașur, raștë și cu angaiu. Ky është pra emisioni final i serison. Për këtë emision janë kualifikuar 3 këngë. Këto këngë kanë fituar në 3 emisione gjysëm finale, sa dhe ka pasur seria jonë. Besian, me që jemi në fillim, propozoj që t'i lajmëron këngë më njëherë. Po Adelin, kënga parë quhet Mjeku i Vogël dhe e këndojnë Shpëtimi, Ndjellza, Shpëtimi dhe Shyretja.